70 çaça. Ishte e pritshëm për ju ky vendim, duke marrë parasysh që antarët e Kansit janë zgjedhur nga vetë partitë politike? Unë fatikisht këtë vendim e prisa ndoshta nga kolegji. Se jo, nga Kas. Ndoshta jo nga Kas, po të kemi parasysh se edhe për respektin që kam në lidhe me anën profesionale fatikisht antarëve të Kasit, pavarësisht se ata janë absolutisht produkt, po themi, edhe pse janë një organ kolegial, i partive politike fatikisht që i kam në, po themi, i kanë propozuar për qenë në këtë organ kolegial. Për mua është një vendim shumë i diskutueshëm dhe unë do doja ta shtjelloja thjesht në vetëm në shtratin, po themi, juridik, sesa në aspektin politik. Është gjëja e diskutueshëm sepse mori disa atribute fatikisht Kasi që unë besoj që ndoshta gjykata mund t'i kishte marrë, por kur them gjykata, pra po i referohem kolegit zgjedhor, fatikisht por jo Kasi. Kasi, po themi në një farë kuptimi, bëri ato që ndoshta dhe gjykata, ndoshta dy gjykata të shkallës parë dhe të apelit nuk e bën. Legjitimoi një farë kuptimi faktin që tashmë kryetari është zoti Ali Beaj. Pra, kryetar ushtruesi i detyrës, kryetari komanduar, po i themi. Pa. Jo vetëm kaq, por në pranimin e pjesëm fatikisht të ankimit, u tha që do duhet që zoti Ali Beaj të dërgojë dokumentacionin, pra do të thotë që emrin, biemrin, të gjitha të dhënat, pra si nën kryetar. Dhe të firmos të famshmen deklaratën që duhet pra për sa i përket solemne, e cila është diskutuar mjaft. Po ka që thjesht ishte kjo deklarata solemne sa jo, që ka se pranon me Engeleda Libea dhe Iliran Cilibashi nuk e pranonte? Ndoshta mund të ishte. Ajo që është rëndësishme është fakti këtu. Po të shikojnë edhe juristët edhe vetë të po themi të Alibeet, ngelen pak të shtangu në një kuptim. I ka mshuar gjithmonë atij autorizim të famshëm. Ky autorizim i ka rënë tashmë. S'ka autorizim më. Pa do të thotë që nuk do duhet të firmos deklaratën solemne me autorizim. Po, dakor. Por do duhet që ta firmos ai. Nuk do të duhet më që të jetë emri dhe mbiemri i kryetarit të partisë siç del nga vërtetimi nga zyra, po themi, e, ose më mirë themi nga regjistri i partive politike në Gjykatën Rregjistore Tiranë. Por do duhet që të janë të dhënat e këtij nën kryetari. Dhe shkoj më tej që ta përfundoj këtë logjik, duke bërë një interpretim të statutit të Partisë Demokratike. Kasi, çdo institucion pranë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, duhet të interpretoj vetëm kodin zgjedhor. Statutin interpretohet nga vetë partitë politike. Ndoshta një hetim gjyqësor të gjithanshëm mund ta bëjë gjykata. Por Kasi më ka hyrë pra për mendimin tim, duke thënë edhe nëse do ishim për statutin, vetëm një moment vetëm do të e ka legitimuar, po themi, zotin Ali Beaj, më të famshmin në nenin 46 të statutit, që komandohet pra si kryetar i Partisë Demokratike nga Këshilli Kombëtar. Nuk ka një vendimarrje e Këshillit Kombëtar. Unë jam vetë antar i Këshillit Kombëtar. Nuk ka. Pra, fakti që ka dhënë dorëheqjen tre nën kryetarët e tjerë dhe ngeli vetëm një nën kryetar, nuk do të thotë që domosdoshmërisht është ky kryetar i komanduar. Jo, do duhet të marrësh miratimin e Këshillit Kombëtar. Sepse mund të edhe po themi që ai lloj argumenti që është dhënë edhe nga juristët që ishin sot në komision, ishte për faktin që duke qenë se Këshilli Kombëtar ishte shprehur si nën kryetar, pra kishte votuar si nën kryetar, nuk ishte më në vë. Jo, është shprehur si nën kryetar, por jo si ushtrues detyrës apo kryetari i komanduar. Edhe një me qenë, mund të ishte Këshilli Kombëtar, mund të ishte kundër. Nuk e pranojnë, po themi këtë, do duhet që partia të hyjë në zgjedhje dhe më pas u la partia për më shumë se një vit fatikisht pa zgjedhur organ drejtuese, kryesisht kryetarin, i cili do të zgjidhet me parimi i anëtarëve në votë dhe kemi ardhur në këtë situatë. Pra, për mendimin tim është tërësisht e diskutueshëm, ndoshta efekti Çeço ishte pikërisht Kasi për mendimin tim. Që do thotë kryeministri e dinte, ha? E dinte? E dinte se si do ndodhte? Për të faktit që do duhet që domosdoshmërisht të kishim një sigël PD. Edhe duke shkelur ligjin, për mendimin tim është absolutisht një argument i gabuar. Këtu duhet të respektohet ligji. Unë personalisht, jo vetëm si profesionist, por po themi, zoti Cilibashi ka bërë një rastësim perfekt, strikt, ngushtësisht të kodit zgjedhor. Ndërsa tashmë kemi dal jashtë gjithë këtyre situatave duke bërë zoti Çaça se deri tani më folot juridikisht. Politikisht, po ju them që Partia Demokratike nga ky vendim del më ndar. Kjo i shërbëm vetëm Edi Ramës. Sepse tashmë do kemi dy kandidat. Po. Domosdoshmërisht. Nëse do kishim një kandidat, qoftë me atë koalicionin e famshëm, që do të ja diskutojmë edhe atë, sepse edhe ai ka probleme ligjore që nuk besoj se do regjistrohet. Do flasim edhe për atë, por ama tashmë do kemi dy kandidat. Dhe kujt mund të intereson të më shumë se sa Edi Ramës pikërisht kjo situatë. Mirë.